Mulla Joha, sot të ardhëm po me Haxhi Muharremi për Prishtinës, numri mu pas ka blok s'ku s'ka bon, zilja s'ka bon dhe u bon marak Mulla Joha, se njeri gjithë bulë bon marak për dëshamin që për gjonë e kiqja. Edhe unë e kesh rallë të shpija atje, se s'ke kërkush, po kore në këta u vejshëm, ta që edhe ju s'pe pësërni që ju ko një smutë. E ju e zëti se vapja për shkryot, hajë bom që mund ajo, haqë mu arem. Edhe ju e zëti Lord Bericet, e shëqër që ke pas sukses, që jenë më mirë. Muhammed Alehi Salatu Selam, gjëqësisht, Allahu Gjeleshanë më thëtë që është hadith këtësi kë. Thëtë, ditën e gjykimit i thëtë njërit, ja abdi, kun të më rida, limadha alem të zërni, të të robi jam, jëmë konë smut, e pse nuk jarë më në po? E ta shkyru obi, thëtë zëtë Gjeleshanë, huët jarë abi, pëti nuk smu është, thëtë me pashku mi po shëqin tanë, ja mikun tanë, ja këjshin tanë, ja dojnë tanë, ja dhangrin tanë, unë që atë jëmë konë. E nuk jë shkuë. E kështu që, Elhamdulillah, sa të ka njerëz që shohën fise bilila, pra për hatër të zëtit, se njeri kur të thët dikuj, duhet mi të reguë me vepra, e jo veç fjallë. Në është të largë, në është të shtrejtë, në është të muët i keqë, kur të thush dikuj, duhet, shëqnin mi majtë, sepse Zotë Gjeleshanë më është i knaqën kur njerëzit e do një unë i tjetër në fise bili lakë, për ashtër të Zotë. Por shumë punë madhe. A i zatën, kjo edhe lidhët dhe ditën e gjykimit nuk ka me pas asë një hije, asë egzistë pëllaza për kullëm, asë egzistë qadër, asë nuk egzistë drumë me thonë të hidiko, Zotë Gjeleshanë mu, pra ditën e gjykimit dhe të 7 palë grupet njerëzve i mërë në hijën e vetë. E një prej që ty në 7 palë grupeve të njerëzve është, një njëri që jetë dënë dikan fise bilina për hatër këtina, dhe të hajdi këtu, edhe hini nërë, hijën temë, në hijën e Zotë Gjeleshanë mu. E kështë që, me haqëma rejmen që ty jena qpesh gati për ditë, edhe i dhashtë është vëlla, Haxhi Maliqi, për të atrasi shala shkan, është u bo operacion, për kur, është qështu, është edhe ka menë me shku e mi pa, është a je kandidat më ardhë, për po vëlla, për po për shkujmë spital, është jepë i spitali u dalë, është për me shku mi pa në shpi, e, për i vëlla, për të të napi bojmë kohërët e shpija, është vëllohi qëre, unë për veti, Haxhi Muharremi ta? Po, kur kur njëri nuk shkon me thonë të dushat. Halos për njëa ka minja? Halë, kur kush nuk shkon të dikush me thonë, të shkoj të ha darkë, ja të ha sivë. Qashtë? Po e në ardhë vise bilila, mirë po, u bona marak. Për shkakun se thira 5 herë zboni. Po, qashtë? Telefoni po? Ali, mos më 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 ndohë, ata shku me ditë, mëse kënë rrënë. Edhe zilja ju dhe të manë të flenë. E thira bajram bojnë, qatë numër që të këmë thirë, qatë oma qëjnë. Qashtë? E provohë edhe herë dhe s'ko. Kërë rrëm këtë dyrë këmë shenë, kapë gjikë këmë shenë. Era vdekje. Pash zotin arrujtë, më shkaj ke merja, ja të kje smutë shumë e shkua për spital, ja mës i shku për jashtë diku, shte djelë që kanë honë, hajde ka shërau. Njërë për shëqërë të kje mirë, të jërë të kje mirë, të jërë të kje mirë, të jërë të kje mirë, një patë mirë, kërë mirë. Parin njërës, të të rrujtë e se va për jashtuohme. Te dashamirë bon për dashamirë, marat që për gjonë kërë se kur bon pa që e gjonë mirë. Vëtë kërë për gjonë. Nona e baba, gjithë mënë, kër shka djali për umudhë, ja shka dikun, menojnë që e gjonë e kësi. Po vëllaj dhe dashamirë, se dhonë që shtu ju në kam pozitiv kër shumë herë. Bo në mara ka gjonë se ke gjithë, po në bëjshë mara të e eshtë. Aty në Slupçani që kënë djeshe e Mulla Ibrahimi, Mulla Alija dë, jo thash, arat kesh,
nuk po rrim shumë, njësa atë gjëja, thasht të rrim. Tha, ne në mundu me bose dhe pak për i zazut për slup qovnit, po tha dhe njohë, lutit e të smutit, për këta që shku me vizitu, ma shumë të pranjohë. E, me ven e pak, po që ta të sonë të që e tha oti, njëri stat dhe gjithë pësër. Kur të tja, se une kur shtat që të vërë, dohe i s'ka, diturija s'ka s'kenë. Ka thonë, zote jam se thejë dhe mën po. Ne ka thonë po, ti si i s'mu, dhe jo, jo. Unë jam kom të qaj yti, me pasonë kishe qitë, që ta më sëmëvason të mbajrë bërë. Edhe vërtej të qashtu. Po ne kam një dajnë haji që kupit, e më lesë, një e dhe se bejpin që se kam besim, pëse? Balaj dhe ko vinë do që i s'fogën në asani, harraj thë më kojnë. A kur vjenë si ti, doj, a përshkëm gjamit hu, më shtin në nëve se harruva. Edhe unë i marë që apozit të, kur jenë e që i s'fogën, haqë më harrem, ku kejta, ku, ku, shka mersi, pëse bejt e kam. Po dhëtë ma u pëdhë më programu, ta shimë për të vjetë po adhej. E ju si erë, avdes kemë po volhajt dhe që po folim. Alloj se vabë ja shko sargë. Sari ju kanë sjellë rrotat e dramës. Mleçani ka të një vogël, po gjysa shkije, gjysa shqiptarë. Edhe i bëjshin darsmat e përbashk ta. E deken e përbashk, muhabetet e përbashk ta kejtë shkije dhe shqiptarë. Një mulla Fazlija konë një hëgjë me plisë shkëjke, tjerë që 13 fije gojtanë, veç kushe njëfë ke qenë hëgjë se në dhe e Japan gjia se njëshin, se nuk u kalzeke u është blisin e bërë, t'lirë që t'gjë me donin, si kur plak i krendarë. Edhe, e prejmë një pësër mëlla Fazlija. Mi një rejtë reta ta kojshin, shkije shqiptare, që ka ishën po me që shoke, një hajdin Bajrami Moralis, një i mëlla Fazlis, e të reta dhe hajdin Bajrami. Po, vjen vakti akshomit, mëlla Fazlija i thët, hajdin thët, mërë abdesët, se pe falim akshomit. Valla da e hoj, thët, falë në ju se i mlyot nuk po mëj. Shkau i thët, hajdin Bajrami, thët, që falë ti se ti ke zgjedhë kitë fejë për mu falë, vete ke zgjedhë. Unë e kumë zgjedhë për mësë mu falë, a më që shumë dele më rama, thët, type, në dikur. E valla, e të lumë të na të lumë, qërë qka, dohet me kohë të knoqen që për nga prenën, se dikon se prenën heq, na kemi gabime, kemi të meta, kemi mëngesa dhe më nadhurim, po edhe hamdulillah që për nga prenën, Allah i gjerë shonu, se Allah i ka njeri, ma parat një më gjithë ditën, me kazën me punue, se sa me shti me marë abdes, s'munet me marë abdes, e ka përjashtu Zotë i gjerë shonu, u për i Elhamdulillah, ishava Zotin animon, se... Valla po, na po thëm ishava Zotin në përmjesarë. Valla, e pa përmjesu vetë, problemo. Amo, hidajeti, ullëzimi, është qështje Zotit, a i thëtë, kanë duhe ullëzaj, kanë duhe lotë humbër. E tash, Zotit, diqka ka përse cilën ka vrena. Qashtë. Thënë, një hëgjë, një për Ramadan Shabarin që po pajtër gjenë shumë. Jo. Edhe që hëtë e shka. Kur shkan, i bje kap gjikut, del Ramadani, hajde hëgjë e fëni, hërsh gjaldën, hërsh gjaldën, e mere qenë kullë. Edhe rrine për bojnë muhabet e i qetë kafe. Vje vakti drekës. Hëgjë a thëtë, po ta mi falë drekën. Po, urdhëna. Po të në abdes kam. Po tani, urdo gjemi. Thët e ti, thët jo, laun e ja. Hajt. E foli këtë drejkën e. Po boj lave, po boj muhabete. Dimën, ku ha shkurt, erdhe dhe i qinia. Tu bo lave. Hu e gjape dhe la pota mi foli qinin, pja qëtë nërmen. Po ani, o gjemi, ani, falju. E besa tani këthej dhe drejke. Thët izën më malon. A një izda për i zëvët. E qitje për përsel të e kryesa kohë kua tje. Tha haqë e fene, tha nuk është ta det njëri të me i thonë pëse ke. Tha veç pota me dvetë
për çka erdhe. A vëlla erdha me të këshirë seri. Thana me qitapën dërë, e nuk po mundu me pajtu e gjithë sa po pajtë ti. Pa qitapë. Po, pa qitapë. Tha e, punë të hollë këtë Ramadan Shabani, bëllë mirë për i dishe. Tha e, tu atë bëllë heqë. Pse i ka thonë këta se do më honë që me zëtën punë të mirë, ja? Qështu. A që hëmë farë? E, nuk e di për ta, nuk e di jo e di që plakë i meqme për falë nëse dija ka posë. O, shumë ka, shumë ka, shumë ka që i halë këtë ju bojnë dritë. Harë bon që më lajo, zëtë e se va për shtu. Punëtorët në për komunë në ministrija jenë bërë balavërgji, edhe kanë qenë edhe halë po banë. Edhe nuk përna një bojnë bojqësin e Kosovës. Vetëm me njofësi, me rishvete, me balavere. Unë e vesh me forësat e minja, jam të kalu. Do e maj qështë po mojnë, me të uka, me gjau, me krejtë. Zotin e sjeshtë një pushtet të drejtë, bilen her një jetë tonë në Republikën e Kosovës, që u bon shtet me sa gjafë, me sa masafë, me sa dhunime. Tani kanë harru njerëzit krejtë. E na punëtorët për majmë qysh për mundë. Bojshëtë. Dani sëtë për i sëpi grunët në dërmjarë. Punëtorë i fortë. Edhe borë i mirë sa dushë. 27 katit 2024. Hajte për hajtë.